Mbledhja e kryesisë së kuvendit të Kosovës sapo ka përfunduar, e cila u thirr një ditë para debatit që do të mbahet nesër në kuvend për demarkacionin me malin e zi. Ne do të lidhemi tani direkt me kolegën ton Liridon Xhemali, e cila do të na jep disa detaje që janë dhënë në konferencë pas këtij takimi. Liridona, nëse po më dëgjon, gjithashtu Liridona do të shkojë. Po, përshëndetje Leonora, me njërin nga deputetët. Po, mund të vazhdosh. Po, si që the dhe ti, para pak qast, shka përfunduar mbledhja e kryesisë së kuvendit të Kosovës, në të cilën morën pjesë shifat e grupit parlamentar të LDK-s, ai PDK-s, po ashtu edhe i vetëvendosjes, si dhe iniciatori këtij debati, deputeti Shpejtim Bulliqi, po ashtu deputeti Nait Hasani, deputeti Shaip Muja dhe disa përfaqësues të tjerë. Pas këtij takimi, kryeparlamentari Veseli njoftoi për rjedhën e debatit të nesërm, për të cilën thasë që në këtë mbledhje të kryesisë u morën vesh që gjithçka të rrjedh dhe kohën e barabartë ta kenë edhe Komisioni Shtetëror, po edhe ekspertët e pavarur, dhe u konfirmua edhe një herë që në të do të marrin pjesë 83 pjesëmarrës. Në mesin e tyre edhe kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, po ashtu edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë zotri Greg Delawi. Mirë, po për të folur më shumë se çka u diskutua, me që mediat nuk ishin qasje brenda, këtu afër kam iniciatorin e debatit të nesër, njerëz deputetin e LDK-s zotri Shpejtim Bulliqi. Zotri Bulliqi, përshëndetje dhe mirë se ardhat. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Po, a mund të na thoni në detaje se çka u debatua në mbledhjen e kryesisë së sot me të kuvendit të Kosovës dhe në cilat pika u pajtuan palët mes vetit? Po, kryesia e kuvendit faktikisht ftoi sot një mbledhje urgjente, në cilin ta kemi morën pjesë kryesia, pastaj kryetarët e grupeve parlamentare dhe ishëm tre deputet nga grupi iniciues i debatit rreth çështjes së demarkacionit. Faktikisht gjatë këtij takimi u diskutua në pika konkrete mbarvajtja dhe çuria e këtij debati. Faktikisht u morën vesh në parem që dy komisionet, Komisioni Shtetëror për Demarkacionin dhe Komisioni Grupit Ekspertëve të Pavarur, ta kenë kohën e barabartë gjatë diskutimit. Po ashtu një fjalë rasti do ta ketë përshëndese kryetari i Kosovës, pastaj kryeministri i Kosovës, edhe pas dëgjimit dhe ballafaçimit të fakteve, një fjalë rasti do ta ketë ambasadori amerikan zoti Delawi. Në fund, kryetari i Kosovës komentoni kryeparlamentari Veselin. Kryetari i Kosovës, zoti Thaçi, po, kryeministri i vendit, zoti Mustafa, kryekuvendari, zoti Veseli, pastaj do të jetë ballafaçimi i dy grupeve të Komisionit Shtetëror për Demarkacion edhe grupit të ekspertëve të pavarur. Pastaj do të kenë mundësi që deputetët e kuvendit të Kosovës të involvohen me ndonjë pyetje për të dyja komisionet, dhe njëkohësisht do të kenë mundësi që eventualisht ndonjë pyetje ta parashtrojnë edhe pjesëmarrësit të tjerë të këtij debati. Në fund planifikohet që të organizohet një nxjerrje përfundime ose konkluzione të këtij debati nga ana edhe grupit të ekspertëve të pavarur, po nga ana e grupit komisionit shtetëror për demarkacion. Dhe me këtë përmbyllet. Zotri Bulliqi, duke qenë se ju jeni një nga iniciatorët e këtij debati, në farë mënyre a prisni që ky debat të jetë në favor të ekspertëve të pavarur, me që kemi parë deklarata të ndryshme kohëve të fundit dhe ashtë formati i dur i debatit, cilin ju e keni kërkuar? Kështu që faktikisht ju e dini shumë mirë dhe jeni dëshmitar edhe ju, po edhe ne edhe opinionin publik që gjatë kësaj kohe edhe nga ona e kryetarit të shtetit, po edhe nga ona e kryeministrit të shtetit, domethënë ka pas deklarata të cilat nuk kanë shkuar në favor të këtij debati, por megjithatë përkundër asaj grupi ekspertëve pavarur do ta bëj maksimumin e vet, t'i ofroj gjitha faktet cilat i kanë dispozicion në mënyrë që një farë forme t'i bindë deputetët e kuvendit të Kosovës që Komisioni Shtetëror për Demarkacion ka bërë gabime gjatë punës ti në demarkacionin me malin e zi. Dhe unë jam shumë optimist që ne do ta përfundojmë punën tonë në mënyrën më të mirë dhe me suksesin më të plot, dhe mbetet pastaj në dorën e deputetëve të kuvendit të Kosovës për vendimin përfundimtar. Në momentin që sillet kjo marrëveshje në
kuvendit të Kosovës. A më të natoni për shikuzit edhe njerë kush do t'jenë ekspertët e pavarur të cilit i kine propozuar ju vetë të cilit nesër do të argumentojnë si qëte kundër vijës kuvitare me malin e si? Faktikisht grupi i ekspertët pavarur do të përbet nga profesor doktor Lerimi Sufi, profesor doktor Zeni Lagruda, profesor doktor Enver Hasani, profesor doktor Përparem Ameti, profesor doktor Bashkimi Drizi, profesor doktor Hakif Bajrami, edhe unë si iniciusi i këtij debati. Çka nëse epilogu i këtij debati nuk do të jetë pozitiv, e kam fjalën nuk do të jetë në favor të asaj çka kërkoni ju, si do të veproni tutje? Si që, ju e dini shumë mirë që edhe kërkesa jonë ka qenë orientuar drejt krijimit të një predispozite më të favorshme për deputetët e kuvendit të Kosovës, se në fund fundit ata do të jenë të fundit, cilë do të japin vizën kësaj marrëveshje ose nuk do të japin vizën kësaj marrëveshje. Ju e dini shumë mirë që ne kemi theksuar edhe deri më sot që grupi ekspertëve të pavarur nuk është kundrejt demarkacionit me malin e zi, por është kundrejt disa pjesëve në sektorin e kufinit mes Kosovës e malin e zi, ku mendojmë që është bërë gabim në demarkim, dhe kërkesa jonë decidive është që këto gabime të menjanohen, të korrigjohen, edhe në fund gjithsesi ne do të dakordohemi plotësisht që të bëhet aprovimi i kësaj marrëveshje në kuvendin e Kosovës. Që ju falinderit shumë për kohën dhe për intervistën. Faleminderit për ftesën.